Fokus Universitetin Luarasi, që në fakt ka patur gjithmonë një hond të jashtëzakonshme. Kjo e përkthyer edhe në numër të studentëve që janë në Universitetin Luarasi, me një staf pedagogjik shumë të përkushtuar, tre prej cilëve unë kam në këtë studio dhe do të flasim ditën e sotme për të kaluar në disa elemente dhe detaje për të bërë të njohura të gjitha për publikun. Kam kënaqësinë të kem në studio fillimisht profesor doktor Petrit Bara, zëvendës së rektori Universitetit Luarasi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Është pedagoge e stomatologjisë, shefe e lëndës të Universitetit Luarasi, Gerita Tafaj. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Gjithashtu edhe profesori asociuar Sokol Paparisu, dekani Fakultetit të Shkencave Mjekësore. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Faleminderit. Bleoni ta njësë bisedën me ju, Zoti Bara, jemi gati drejt fundit edhe pak në ndajnë nga ky vit akademik, por nga në tjetër, pritet një tjetër që do të vje për cilin projektet janë të mëda. Por letë mbetemi pak të ky që po lëm pas, si ka shkuar? Viti që po lëm pas të shqivit, gjithë fakultetet dhe gjithë Universitetet e Shqipërisë janë në sezonin e provimeve dhe shkojnë drejt mbylljes e vitit akademik, deri nga korriku, dhe ne si Universitet i Luarasit, në bilancin që bëjmë hap pas hapi pas përfundimit provimeve, ato po vënë në mënyrë të suksesshme, studentët janë të përgatitur, edhe Universiteti ka marrë masa të mira administrative të cilat po bëhen brënda kohës të caktuar. Rezultatet deri tani të paralexuara, se s'kanë përfunduar të gjitha, janë shumë të mira, kanë përgatitje dhe kanë dalë me mesatare dhe me lëndë të mira. Në Universitetin Luarasi bëhet edhe një punë shumë e veçantë edhe për kualifikimin, për ato që vinë me vonesë, për të tjera, për arsyet që kanë gjithë universitetet. Dhe këto janë kompensuar dhe ka shkuar shumë mirë. Kështu që ne jemi të kënaqur dhe ata të kënaqur me rezultatet që kanë arritur deri tani në provimet e këtij viti semestral. Megjithatë ka qenë një vit që ka ofruar shumë intensitet, apo jo? Kjo është përkthyer në punë të ndryshme, ka qenë qoftë për stafin, qoftë edhe për studentët, apo jo? Pa diskutim. Intensiteti ka qenë i nivelit lartë dhe përgjigja ka qenë i nivelit bashkohor për të zgjidhur këto probleme, kryesisht në problemet e praktikave, në marrëveshjet që kemi neve me institucionet e të tjera, me zgjidhjen e këtyre, sepse veçanërisht Fakulteti i Shkencave Mjekësore, do më thënë ka specifikën e vetë që kërkon laboratore, kërkon spitale, kërkon fushat të ndryshme, por deri në vitin e tretë ne kemi pasur edhe mundësira dhe vështërsira, kurse në këtë vit shumë nga këto probleme janë zgjidhur dhe tashmë studentët kërkojnë me kënaqësi të shkojnë në praktika, jo si dikur që kërkoshin të ikin në praktika të pushojnë. Veçanërisht studentët e infermerisë dhe këto tashmë që punojnë edhe janë shumë të kërkuar në treg edhe punojnë qoftë brenda qoftë jashtë vendit, janë të detyruar të marrin njohuritë të dhura bashkohore që të vlerësohen dhe të certifikohen ku duhet. Profesor, ne do kemi mundësinë që të flasim gjatë dhe me specifikat ndryshme, por unë duhet të di ku ka kulmuar si proces arsimor, se ka edhe një kulm gjithmonë, edhe pse puna vijon, studentët me projektet, me gjithë shkatë përdiqme që ofrohet. Në vëzhgimin tim që kam atje si ish dekani Fakultetit të Shkencave Mjekësore dhe tashmë si zëvendës rektor për gjitha degët, sepse atje kemi qenë në një senat, ka ardhur duke u rritur. Për shembull, Fakulteti Juridik ka pasur rritje në numër, në cilësi, në pedagog, në projekte, në bashkëpunime. Po kështu Fakulteti Ekonomik, po kështu Informatika, ke cilët pruret janë të mjaftueshme dhe të konsiderueshme, janë deg mjaft preferuara, po kështu Infermeria, e cila ka pas një ngritje befasuese, si që thatë ju, për 3 vitet, ne kemi afërsisht rreth 600 student për 3 vite atje, dhe shqipritet përfundimi akreditimit, sepse viti 3 akreditohen studentet dhe rrinë edhe pyesin ata në programë është dhe brënda muajt do të kaloj akreditimi pasi janë bërë gjitha programet dhe ne presim dhe këte rezultat të zgjidhjes së kësaj. Dhe në basë kësaj do të ketë rri ardhjet të tjera, të viteve të tjera, të cilat vazhdojnë, sepse Fakulteti Shkencave Mjekësore është krijesë e re aty. E kuptoj. Fakultetet e tjera kanë një nivel rritjes bashkohore në këto 2-3 vjetë për rifreskimin
qoftë fakultetit drejtësisë me personel të ri, qoftë ekonomiku të këtyre, dhe reforma dhe cilësia ka duke rritur si rezultat i pranimit dhe i rritjes së pedagogëve të nivelit bashkëkohor. Por se si ka ndryshuar të gjithë performancën, do të flasim pas pak bashkë, do doja të kaloja pak fjalën profesoreshë.